Kur ka lindë kjo ideja që ti të mersh me futboll, kur ke filluar që të stërvitesh? Unë që... Qëfar mosha? Pa, unë që në moshën 6 veçare kam fillu e. Okej. Okay. Edhe, se edhe babi ka pas lozë në Maqedoni. Aha, edhe një? Babi ka pas shumë që futbolin. Po? Edhe po është ka qenë mbrojtës i gjatë. Mbrojtës i gjatë, mbrojtës i gjatë. O, edhe babi t'ishtë mbrojtës i gjatë. Babi ka mbrojtës i gjatë, po kam mbrojtë kundër babit, vlaj. Ke luatur ti kundër babit? Bravo, okej, dhe ke zënësi, u bëmi mirë se mësusi, apo jo? O, vlaj, nuk e di, po shumë vështirë t'lozë ish kundër ati. Po? Po, rëzodi, po shumë vështirë. Kundër babit? Ja, o, vlaj, nuk ka faul lejtë. Faul nuk ke. Besa, jo, fara, po, ta gris panelen, ta e qatë bën, vetëm me të fitue. Jo, nga i e ke marrë pasioni për futbolin, nga babi të me? Nga babi e ka marrën, në moshën 14 veçare kam shku me ekipin e parë të Vardarit. Mbas 14 vjeç ke luajtur në ekip të parë? Në ekip parë kam qenë në stërvitje, kanë qenë në ditre shqiptarë atërë, se me isha i katër që isha fut në historinit të klubi Vardarit që ka shqiptarë. Edhe isha shkolla e tyre, edhe pas taj... Okay. Me 16 vjeç isha kapiteni i ekipit parë, kur luzëm, edhe... 16 vjeç kapit, bravo, që bravo. Edhe pas taj filloj ajo interesimet, që të merte akoma shumë për pasion për futbolin. Po? Edhe... Ja, kështë... Sa vërstiri, ka qenë që ti të merëse me futbol, ti vëndishja ndrë të nda. Me ta thënë drejtën ka pas shumë vështësi, sepse vetëm babi ka pas mënuar. Edhe në Maqedoni nuk kanë qenë edhe rrogat që... Marrë është që mund t'ja plusësh dëshirën gjithve.